Po nisesh për pushime? Mos harro të marrë siguracionet që të duan. Për herë të parë në Shqipëri me Sigal Unika Grup Austria mund të blesh sigurimin online direkt në celulari ose kompjuteri. Kliko sigal.com.al, zgjidh opcionin bli online dhe në pak minuta mund të blesh siguracionet që të duan. Sigal Unika do të sjell siguracionin në adresën që ju përcaktoni. Mendo, sa e thjeshtë është të blesh online. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër: Sigal Unika Grup Austria.